me fol diçka dhe këta janë loj, dhe me ma gjujt mu me më njollos, unë tani hi, fup, e hi në kuadër, fill, hi në skenë. Fup, hadet, pra, hadet, qëtash të kallzojnë ty? A kur do me fol si njeri, fup, ta mën mu shprej me qysh folin, vlla, hina kur dush. Edhe kështu. Po kur e shoh që dojnë me më mu, shpunta aty, me ma gjujt me më qitë keq mu, me bo skena, me morë menime që shi dojnë këta. Qa ndjeve kur erdhi Egli? A, më konë emocionu. Nuk e prisje? Jo, çfarë të pritmi? Konë emocionu. Edhe dy s'di, e këshysha, a dim, më kujtoj ke qysha kom lanë, i hapë shësy qysha është tash. Edhe, unë nuk jam, në gëm, valla, nuk më vjen mirë sene që ka ndodhë, se kjo s'len as me folë si një, se që është po ma lunë deputetën, po, ti ke di, ti ke dasht. A din? Ajo është e lënduar, nuk të Po pe di, po nuk zgjedh sen kështu. Unë e përlana me ta, jam i mu. Sa nuk zgjedhim kështu. Ti do më ma lujt mu shefin, unë ta luj shefin. Qështu shkon dalja kjo, gjithë të kon kjo. Ja po bohem dytë shefa, ja dytë nuba. Nuk jam që jam një mirë, në valla, nuk jam një mirë. Për ja se gjende që u konë. S'jam një mirë, valla. Po,